aplikohen me Okej, okay, ne ne faktikisht po i shtyjmë proceset për digjitalizimin e biletave, pra digjitalizimin e procesit, pra jo me pagu me me cash, po me i ble biletat ditore, javore, mujore në bazë të proceseve, pra të kartave digjitale, edhe aty i kemi majt uh, këto biletat pra të ulta. Uh, mirë po, i kemi një çmim më të ngritur nëse bleni me cash në vend sot. Pra, të gjithë qytetarët që i marrin pa pare, se marrin këtë kuletën digjitale, uh, biletën e kanë, po them, pothuajse të njëjtë, se shumë më lirë se sa nëse e paguajnë cash. Pra është një proces i uh, modernizimit të gjithë flotës. Tash edhe autobusët e ri që janë duke ardhur kanë me pas uh, mundësinë për uh, kështu touch sistemi për me prek me telefon apo me kartel, edhe këto bileta kanë qëndru të ulta, pra nuk janë të ngrituna, janë vetëm ato të cilat të cilat i paguan cash. E këtë po them po mundohemi që një numër sa më i madh i qytetarëve që të adaptohen përdorimit të autobusëve, sepse po them po e modernizojmë edhe flotën e autobusëve në të gjitha pjesët e, e kryeqytetit, pra kemi tashmë vetëm një numër të madh prej 24 autobusëve që qarkullojnë të ri, po vinë edhe 20 të tjerë, kemi me pas 100 e më shumë autobus të ri në kryeqytet, të cilët i mundësojnë qytetarët që ta përdorin sistemin në mënyrë më të lehtë dhe më të shpejtë.